Prokurori i Tiranës Bajram Breçani është shkarkuar nga detyra këtë të martë. KPK gjeti probleme në dy kritere për të, pasurinë dhe profesionalizmin. Ati u gjet një dosje me probleme për një të akuzuar për vrasje të cilit i ishte pushuar akuza. Gjatë seancës dëgjimore ai dha shpjegime për bilancet negative të konstatuara në hetimin pasuror si dhe për gjetjet në kriterin profesional. Ndërkohë Breçani mori vlerësim pozitiv për pastërtinë e figurës. Breçani ka deklaruar se disponon një shtëpi banimi me sipërfaqe 145 metra gatror dhe një trual me sipërfaqe 460 metra gatror. Ai ka shpjeguar se e ka vlerë trualin së bashku me dy vëllezërit e tij në vitin 1995, pa dokumente ligjore dhe se kanë ligjëruar atë nëpërmjet një kontrate të vitit 98, ku drejt vlerës 365.000 lekë. Breçani ka filluar karrierën si prokuror në vitin 1995 dhe ka ushtruar këtë detyrë deri në vitin 2000. Ai është rikthyer në sistemin e drejtësisë në vitin 2013 si prokuror në Kruj. Një vit më vonë është transferuar në prokurinë e Elbasanit, ku ka shërbyer deri në vitin 2016 dhe më pas u caktua në prokurinë e Tiranës.